Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben Mimoza. Arnavutça ders programlarıyla devam ediyoruz ve ikinci sezonun 24. Dersindeyiz. Bugün dersimizde aile ve akrabaları nasıl ifade ediyoruz, onu anlatacağım ben size. Yani işte dayı, teyze, amca, hala, işte kuzen, o bu falan kısa bir şekilde onu anlatmaya çalışacağım. Zaten diğer derslerde kelime öğrendiğimiz zaman her şekilde ben bu isimleri kullanmışımdır. Ama şimdi nasıl soruyoruz, nasıl tanıştırıyoruz diye kısa bir program hazırladım. Programa geçmeden önce lütfen arkadaşlarınızı kanalıma abone olmaya davet edin ve aynı zamanda ders çalışırken bol bol notlar alın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın ve paylaşmayı unutmayın. O zaman hemen derse geçelim. Evet, Arnavutça ders. Arnavutça dersi 24, sezon 2. Mësimi 24, sezon 2 në Shqip. Konu, ailemiz ve akrabaları. Tema, familja ve farefisi. Aile, familja, akrabalar, farefis. Şimdi şöyle bir gelelim. Jemi në shtëpi dhe kemi disa miq. Evdeyiz ve birkaç misafirimiz var. Bak, jemi në shtëpi. Yız. Yani jemi derken yız, o ekler biliyoruz. To be kelimesi İngilizce'de, Arnavutça'da hani I am ya unë jam, hani Türkçedeki benim sonu da ek değil. Bunu zaten çok derslerde görmüşüz biz zaten. Jemi në shtëpi, evdeyiz, deyiz. Dhe kemi, ve var, ve kemi var disa, birkaç, miq, misafir. Jemi në shtëpi dhe kemi disa miq. Evdeyiz ve birkaç misafirimiz var. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. İyi akşamlar ve hoş gelmişsiniz. Mirëmbrëma, iyi akşamlar ve mirë se, hoş, keni ardhur, gelmişsiniz, keni ardhur, gelmişsiniz yani keni ardhur. Yani hoş geldiniz, mirë se erdhët. Ama gelmişsiniz, mirë se keni ardhur, gelmişsiniz. Mirëmbrëma, mirëmbrëma, zoti dhe zonja e shtëpisë, mirë se ju gjetëm. İyi akşamlar, evin hanımı ve bey, hoş bulduk. Mirëmbrëma, iyi akşamlar, zoti, bey, biz aynı zamanda zoti Allah'a da diyoruz. Zot, zotëri, zoti, zot Allah'a diyoruz. Zoti, zotëri, bu şekilde burada beyler ifade ediyoruz. Ve zonja, hanımı, shtëpisë, evin, mirë se ju gjetëm, hoş bulduk, mirë se, hoş, gjetëm, bulduk, mirë se ju gjetëm. Mirëmbrëma, zoti dhe zonja e shtëpisë, mirë se ju gjetëm. Sonte kam dy miq të cilët po ju njoh. Sonte kam dy miq me të cilët po ju njoh. Bu akşam iki misafirim var. Kendileriyle tanıştırayım. Sonte, bu akşam kam dy miq, iki misafirim var. Var kam. Me të cilët, me të cilët. Kendileriyle, onlar ile. Po ju njoh, tanıştırayım. Şimdi po ju njoh. Yani bağlaçlarda da zaten bu tö'ler, po'lar, v'ler, yani bağlaçları görmüştük zaten. Onları hatırlarsınız. Zaten tüm metinlerde bağlaçlar var. Bağlaç olmadan olmaz. Ky është Arditi dhe vjen nga Italia. Ky, yani misafirlerimiz söyledik. İki tane ayrı misafirim var aile dışında. Onlar da kimlerdir, nereden geliyorlar ve nasıl tanışacağız sonra. Ky është Arditi dhe vjen nga Italia. Ky, bu. Bu Ardit'tir ve İtalya'dan geliyor. Ardit Arnavutça bir isimdir, erkek ismi. Ky, bu, është, tir, Arditi, Ardit dhe vjen geliyor nga dan Italia, Italia. Vjen nga Italia, Italia'dan, nga Italia, Italia'dan vjen geliyor. Ky është Arditi dhe vjen nga Italia. Kjo është Denada dhe vjen nga Franca. Kjo është Denada dhe vjen nga Franca. Bu Denada'dır. Bu Denada'dır ve Fransa'dan geliyor. Ve Fransa'dan geliyor. Bu kjo ështëdır, Denada, Denada kız isim. Ve vjen geliyor nga dan Fransa, Fransa'dan, nga Fransa. Kjo është Denada dhe vjen nga Fransa. Dikur banonim në një lagje, jemi rritur bashkë. Bir zamanlar aynı mahallede yaşıyorduk, beraber büyüdük. Dikur, bir zamanlar. Banonim, yaşıyorduk. Banonim ikamet etmek aslında. Ama buradaki kelime de hani Türkçe ikamet ediyorduk. Pek hoş gelmiyor diye düşünüyorum. Në një lagje, aynı mahallede, lagje mahalle, në një, aynı, aynı mahallede, jemi rritur, büyüdük, beraber bashkë. Dikur banonim në një lagje, jemi rritur bashkë. Ardit dhe Denada, po ju prezantoj me të afërmit e mi. Ardit ve Denada, benim akrabalarımla tanıştırayım. Ardit, Ardit dhe ve Denada, Denada, po ju prezantoj, tanıştırayım me të afërmit, akrabalarımla, me, la, la, akrabalarımla, e mi, akrabalarımla, akrabalar, ım, ım, e mia, la, onlarla. Ardit dhe Denada, Denada, po ju prezantoj me të afërmit e mia. Ai, ai plaku i gjatë dhe më i vjetri nga të tjerët është vjehrri im. O uzun ve diğerinden daha yaşlı olan amca benim kayınbabamdır. Ai plaku, o amca, o amca. I gjatë, uzun dhe dhe më i vjetri daha yaşlı nga të tjerët diğerinde është është dır, buradaki dır, është buradaki dır, është buradaki dır. Benim kayınbabam, vjehrri im, benim im, vjehrri kayınbabam. Ai plaku i gjatë dhe më i vjetri nga të tjerët është vjehrri im. Ajo gruaja shë, ajo gruaja e ajo gruaja e shëndoshë me fustan blu është vjehrra ime. Mavi elbiseli ve şişman olan kadın benim kayınvalidemdir. Ajo gruaja e shëndoshë. Şişman olan kadın me fustan blu, mavi elbiseli blu, mavi fustan elbise me fustan elbiseli li me me fustan elbiseli është vjehrra ime, benim kayınvalidemdir. Vjehrra kayınvalide, kayınvalide, dır, dır është kayınvalidem, validemdir, e ime, validemdir. Dır është. Ajo grua e shëndosh me fustan blu është vjehrra ime. Ai plaku me kapele republike është babai im. O foter şapkalı yaşlı olan benim babamdır. Babamdır. Ai plaku. O o yaşlı olan ai plaku me kapele republike foter şapkalı foter şapkalı foter işte foter şapkalı biz kapele republike diyoruz. Kapelle şapka me kapele şapkalı. Kapele şapka me kapele şapkalı. Është babai im. Benim, imi, benim, im. Babai, baba, baba, dır, është, është babai im. Ai plaku me kapele republike është babai im. Ardit, Ardit soruyor. Çfarë, çfarë, aha. Yazım hatası bayağı bir yapmışım ha. Gözlerim çabuk yoruluyor. Çfarë e ke atë vajzën me flokë të verdha? Ardit soruyor. O sarı saçlı kızın, o sarı saçlı kız neyin oluyor? Çfarë e ke? Neyin oluyor? Atë vajzën. Atë vajzën, o kızı, o kızı, me flokë, saçlı, saç, flok, saç, flok, saçlı, me flokë. Të verdha, sarı, sarı saçlı. Çfarë e ke atë vajzën me flokë të verdha? Ajo vajza me flokë të verdha është goca e tezës sime. O sarı saçlı kız tezemin kızıdır. Ajo vajza, o kız, me flokë të verdha, të verdha sarı, me flokë saçlı, Teyzemin kızı, goca e tezes, është goca e tezes, teyzemin kızıdır, goca e tezes, teyzemin kızı, është goca e tezes, teyzemin kızıdır. Denada, Denada soruyor şimdi. Po ajo gruaje me fëmijën në krah, kush është? Ja o kucağında çocuk olan kadın kimdir? Po ajo gruaja me fëmijën në krah, kush është? Po ajo gruaja, po, buradaki po, ja, ajo, o, gruaja, kadın. Po ajo gruaja, ja o kadın, me fëmijë, çocuk olan, në krah, kucağında, kimdir? Kush është? Kim? Kim? Kush? Kimdir? Është. Kush është? Po ajo gruaja me fëmijë në krah, kush është? Ajo gruaja me fëmijë në krah është bashkëshortja e djalit dajës. Yemişim bir şeyler. Ajo gruaja me fëmijën në krah është bashkëshortja e djalit të dajës. Ajo gruaja, o kadın, me fëmijë, çocuk olan, në krah, kucağında, kuca, krah, në kucak, në krah, kucağında, është, dır, bashkëshortja, eşi, e djalit të dajës, djalit, oğlunun, të dajës, dayımın, dayı, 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 të dajës, dayımın, dayımın. Ajo gruaja me fëmijë në krah është bashkëshortja e djalit të dajës. Burada eş olarak söyledik. Yoksa burada nusje e djalit të dajës, gruaja e djalit të dajës diyebiliriz. Fakat biz eş anlamında söyledik ve eş anlamında söylediğimiz zaman hani onun gelinidir, onun gelinidir, onun karısı demedim. Eşi dedim. Bashkëshortja. Arditi, Ardit soruyor. Cilët janë kushërinjtë nga babai? Baba tarafı kuzenlerin hangilerdir? Cilët janë hangilerdir? Kushërinjtë, kuzenlerin. Nga babai, baba tarafı, nga babai, baba tarafından. Eja, gel. Eja, gel. Ky është Edmondi. Bu Edmondi. Djali hallës, halamın oğludur. Ky është Eduardi. Bu Eduard. Djali xhaxhait, amcamın oğlu. Kjo është Mirela. Bu Mirela. Vajza e xhaxhait, amcamın kızı. Ndërsa kjo është Erika, vajza e hallës së vogël ve bu Erikadır, küçük halamın kızı. Eja, ky është Edmondi, djali hallës. Ky është Eduardi, djali xhaxhait. Kjo është Mirela, vajza e xhaxhait. Ndërsa kjo është Erika, vajza e hallës së vogël. Kushërinjtë nga nëna janë këto. Albani është djali i tezes. Elona është goce e djalit të dajës. Alfredi është kushëriri i dytë, pra djali djalit të dajës. Anisa është vajza e djalit të dajës. Edhe ato atje janë djemtë dhe vajzat e tezeve të mia. Anne tarafı kuzenlerim bunlardır. Kushërinjtë nga nëna, kushërinjtë nga nëna, anne tarafı kuzenlerim janë këto, bunlardır. Albani është djali tezes, Alban teyzemin oğludur. Elona është goca e djalit të dajës, Elona dayımın oğlu kızıdır. Alfredi është kushëriri i dytë, Alfred ikinci kuzenimdir. Pra, djali djalit të dajës, yani dayımın oğlu oğludur. Anisa është vajza e djalit të dajës. Anisa dayımın oğlu kızıdır. Dhe ato atje janë djemtë dhe vajzat e tezeve të mia. Ve oradakiler dhe ato atje janë djemtë dhe vajzat e tezeve të mia. Ve oradakiler teyzemin kızları, vajzat ve oğlanlarıdır dhe djemtë. Anne tarafı kuzenlerim bunlardır. Dhe së fundi erdhi mami, motra me fëmijët e saj dhe vëllai me gruan. Dhe së fundi, en sonunda dhe së fundi erdhi mami, annem de geldi, motra me fëmijët e saj. Ablam çocuklarıyla ve vëllai me gruan ve abim karısıyla. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir ders, böyle biraz aile ferdileriyle ifade edelim. Onlar bir soralım kimlerdir, nelerdir, neler oluyor diye onları bir tanıyalım diye böyle bir ders hazırladım. Bundan sonraki derslerde biraz sağlıkla ilgili, zaten daha önce okulda olsun, alışverişte olsun, otelde olsun, restoranda olsun, plajda olsun, yolda olsun bayağı bir derslerde hazırlamışım birinci sezonda. Ama yine burada hastanede olsun, eczanede olsun, işte böyle sağlık sorularla ilgili bir program tam olarak yapmadım. O programları da sunacağım size. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda yani bu programlar yeterli olacağını diye düşünüyorum. Ama sorular geliyorsa farklı bir konularla ilgili programlar da yapacağım. Ondan sonra sizlerle biraz kitap okuma ile ilgili tarihi, felsefe ve farklı öykü kitapları sesli kitap okumasını yapacağım. Evet, hayırlı dersler. Faleminderit. Mirupafshim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.